Prishtina e ka prezentuar të mërkurën për forcimin e 4 të verës. Bëhet fjallë për Sead Miftarin dhe rridje futbolist i trepqës nga Mitrovica. Qendërbrojtësi Mitrovicas ka nëshkruar kontrat 2 vjeqare me skuadrën kampione, dërsa shpreson të ketë një eksperiencë të sukseshme në krye qytet. Edhepse kisha oferta tjera, vendosa të pranej atë të Prishtinës, ishim fjallët e Miftarit. Shpresoj të kemë sukses në këtë klub. Deklaroj në konferencën për shtyp, Miftari i cili kishtë ofert nga trepqa 89 dhe Drenica. Dërko, drejtori i bardhe bluve Nasser Krasnici paralajmëroj edhe përfërësimit të tjera gjatë verës, nërsa transferimin e 23 veqarit e konsideroj si përfërësim të qëlluar, pas largimit të labinot Ibrahimit në dritim të partizanit të Tiranës. Krasnici njëftoj se Prishtinasit do të uhtojnë të shtu në ndrejtë zvizrës, ku më shtatë korek do të zhvillojnë ndeshen miqësore ndaj ekibit të FC Konis, nërsa ndeshja tjetër e parapor ndaj FC Schaffhausen nuk do të zhvillojnë